Pyetja e radhës thot një koment atyre që janë të pasionuar pas para. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Epshet apo dëshirat e kësaj dunjajet nuk janë veç parat, do thot, po janë disa lloje. Për atë arsye ne do të mundona që ta lexoj një ajet i cili do thot gjendet në surën Ali Imran, bëhet fjalë do thot për ajetin numër 14. Thot Allahu dhul jalal Kur'an: Zuyyina lin nasi hubbu shahawati min an-nisa. Është zbukuru do thot njerëzve në këtë dunjë dashuria ndaj grave. Pastaj çka wal banin, e mas grave kush vin fëmijët. Mas fëmijës wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Do thot pasurit të shumta sikur kanë ari edhe argjendi. Mas kësajna wal khayl al musawwamati wal an'am, edhe kuajt, se ata kanë qenë mjeti transportit kryesor do thot në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo në ditën e sodit sikur kanë kerret e bukura të shtrenjta. Pastaj çka do thot edhe baktit, dikush ka qef dhënt, lopt, devet. Wal harth, a dikush ka qef do thot baçën, kopshtet e mira, pemt e mira, rrushin e mirë. Thot dhalika mata'ul hayatid dunya. Të gjitha këto janë kënaqësitë e kësaj dunjaje. Wallahu indahu husnul ma'ab, ndërsa te Allahu dhul jalal është kthimi më i mirë. Se Allahu do thot i ka do thot dosene më të mira se krejt çdo të cilat na i llogaritmi që janë gëzime dhe kënaqësia e kësaj dunjaje. Thot Allahu dhul jalal: Kul unabbiukum bi khairin min dhalik. Apo keni qef më tregue për një sen e cila është hala më e mirë se kjo. Se gratë, fëmijët, pasunia, kuajtë, baktitë, të thot kopshtet e krejt të gjona, do thot më e mira çka është lil ladina taqaw inda rabbihim, për ata të cilët Allahut i kanë pas frikë, e kanë çuar jetën e vete në bazë urdhave të Allahut edhe urdhave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për to Allahu dhul jalal ka përgatitur çka xhennete. Tajri min tahtiha al-anhar, në të cilat xhennete rrjedhin lumejt në këmbët e tyre, apo khalidina fiha, në të cilat do të hinë për gjithmonë. Wa azwajun mutahhara, e në to do të kenë gra të pastërta gjithmonë. Beçaresha. Wa ridwanullahi, dhe kënaqësia e Allahut, momentin kur ta shohim Allahu dhul jalal në xhennet, kjo është do thot hala më e mirë se krejt këto gjona, të cilat na duken që janë të mira. Wallahu basirun bil ibad, ndërsa Allahu është pamës i mirë, i shef robët e vet çka punojnë dhe çka veprojnë. Ashtu që ata të cilët janë të pasionuar pas parave, nuk është parë çdo sen në dunjë, nuk ka pasuria çdo sen në dunjë. Çdo sen në dunjë është kënaqësia e Allahut dhul jalal. Çai i cili e ka kënaqësinë e Zotit, këto gjëra të tjera veç janë mjete me të cilat e jeton dunjën, ndërsa qëllimi kryesor final është Allahun me njoft. Ai i cili e njoft Allahun, ja din kimetin edhe pareve, ja din kimetin edhe dunjës, ja din kimetin edhe familjes, ja din kimetin edhe vladit, ja din kimetin edhe asaj modhës të vogël që e han. Ama çai i cili Allahun nuk e njeh, më ia dhon gruën më të mirë, nuk ja di kimetin. Më ia dhonën e vladit më të mirë, nuk ja din kimetin. Më ia dhonën ke dunjën, nuk ja di kimetin, sepse nuk ka mësuar me jetu me rregullat e Allahut dhul jalal. Për atë arsye pra, besimi, devotshmëria, frika ndaj Zotit është seni më i mirë i kësaj dunjaje, për të cilën Allahu dhul jalal do ta shpërblen kur del përpara madhnisë së tina me xhenet edhe me gra huria të cilat i ka përmendur Allahu dhul jalal. E më të mira se këto është pamja Allahu dhul jalal, inshallah Allahu dhul jalal na bën nasib me pa fytyrën e tina edhe nurin e tina.